Kam tu pran trajnerin e Atletik Klub të Shkodrës që përfaqëson ekipin U7 pjesëmarrës në këtë aktivitet. Eder sigurisht emocione dhe natyrisht që edhe masivizim, sepse kjo i shërben në përgjithësi futbollit dhe jo garë. Normalisht moshara U7 është rrisi për këtë sezon. Nuk është përdor, është e raport që përdohet në një aktivitet Shkodra Summer Cup. Ma mërmeja që mund tjetë aktiviteti, por në pak të në Shkodrë që ka përdor moshën U7, ishte një rrisi shumë e bukur. Shpresoj që të përdohet edhe në kampionat, pasi ka masivizim të kja moshë, dhe shpresojmë që ta përdorim në kampionat moshën U7. Ishte një rrisi jashtë zakonisht shumë e bukur. Fëmijët u kënaqën gjithë, pa përjashtim. Sa e vështirë është të punosh me këta fëmijë kur hedhin hapat e parë, jo vetëm në shkollë, por edhe në futboll? Normalisht është e vështirë. Gjaja e vetme që duhet me këtë grup moshë është durimi dhe qetësia, pasi këta fëmijë dojnë vetëm durim dhe qetësi, që të merresh me ta, që edhe ata ta ndinë knatësinë e futbollit. Faleminderit dhe sukses. Faleminderit, Alish. Faleminderit.